Pra definicioni fikut sipas gjuhës në aspektin gjuhësor është dituri për diçka. Të dish për diçka apo të kuptosh diçka. Pa marë parasysh ai kuptimi apo ajo dituri e asaj gjëre, qoftë diçka e imët apo diçka që është e qartë. Prandaj, arapët e përdorin për shembull fjalën fekihe rrëgjullu, po ashtu edhe e përdorin fekuhe jefkahu, për personin i cili është bë fekih, do më thonë është bë dietar. Do më thonë me fjalë tjera, ka njohuri edhe dituri për diçka. Pa marë prasysh ajo njuhuria, apo dituria e asaj e diçkajt, qoft i është bë profesion ati, apo nuk është bë. Qoft i aftë në atë, apo nuk është i aftë. Pra, këtë do me thonje e ka fjala e fikut në aspektin gjuhësor. Këtë që e spjeguam, kjo bazohet në ajetin kuranor, po ashtu edhe në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në ajetin kuranor, Allahu xhaleshanu në një ajet thot, një pjesë e ajetit është, li e te fekahu fit din, kur fletë Allahu xhaleshanu hu për një grup i cili nuk duhet mare pjesë në gjihat, por duhet të meret me dituri. Edhe thot Allahu xhaleshanu, ata nuk duhet marrën pjesë në xhihad, por duhet të ndalen edhe të merren me dituri. Edhe thot Allahu xhaleshanu, li yatafaqahu fid din. Do të thonë që të kenë njohuri apo dituri mbi fen. Po ashtu e kemi edhe hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të cilën Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka thonë kur ka bë dua për Ibn Abbasin, ka thonë të gjithë e keni dëgju, Allahumma faqihhu fi dini wa 'allimhu at-ta'wil. O Zot, mundsoja këti, do të thonë Ibn Abbasit, që të jetë faqih, do të thonë të jetë njohës i dishëm për fen, mbi fen. Po ashtu edhe mësoja të uhilin, do më thonë interpretimin e fjalve, e argumenteve, të uhil kësa i thonë. Pra, kjo ishte se i përket fikut, apo se i përket fjales el-fik. Këtu mëjrë është të ndalena edhe të përmendim diçka. Fikhu, si fik, kjo fjalë, ki term, ka kalu, mund të themi kështu, do të thonë mund të shprehena, ka kalu në tre faza. Në fillim pra, si që e përmendëm, e ka pas kuptimin njohuri, mbi diçka. Pa marë parasysh, çka është ajo diçkaj. Do më thonë, nuk ka lidhje se çfar diturie është ajo. Cilës lëndi të konë? Këtë kuptime ka pasë në fazën e parë. Në fazën e ditë ka kalu, duke u përdorë, fjala, duke u përdorë, kalon edhe e merë kuptimin njohuri mbi lëndët e shëriatit. Kjo fazë e ditë. Njohuri mbi lëndët e shëriatit, mbi shkencat e shëriatit. Do më thonë, jo vetëm të asaj që të ashe përdorim ne, fikë vetëm, por edhe çdo lëndë, akide, hadithit, edhe lëndë ndryshme. Pasi që është lëndë e shëriatit, i kanë thonë, do më thonë, është përdorë fjala fiqh. Pastaj, gjatë kohës, kalon në fazën e tretë. Faza e tretë është e kur fiqhu
e merë kuptimin pakës më të veçant, edhe përdorët për degët e lëndëve, për degët e lëndëve. Do më thonë, jo këshu globalisht, po pakës më në veçanti. Pra kjo ishte se i përket definicionit apo përcaktimit të fjalës fik në gjumë. Tash të shofëm çfarë do me thonje apo çfarë definicioni ka në aspektin terminologjik. Fjala fik në aspektin terminologjik do të thotë العلم بالأحكام الشرعية العملية المكتسب من أدلتها التفصيلية. Që do të thot të kesh njohuri mbi dispozitat, mbi vendimet e shëriatit të cilat kanë të bëjnë me praktik. Kanë të bëjnë me praktik e të cilat konkludohen apo nxirren, fitohen në përmet argumenteve, të cilat argumente mund të jenë edhe në detaje. Jo drejt për së drejti, mund të jesë argumenti edhe kështë ma indirekt. Pra, të themi edhe këtu, diçka lidhur me, pak një sqarim, pak një më holësishëm, lidhur me këtë, me fjalët e definicionit në fjalë. Pra përmendëm se të kesh fik në terminologjin, do të thotë të kesh dituri në regull. Do me thonë, kjo dituri pa marë për asysh, qoftë, do me thonë, dituri e përgjithshme. Pa marë për asysh, a është e perceptim, a është e dëshmi, a është e dëshmi, apo pa marë prasysh, a është ajo dëshmia dhanni, do më thënë që ka mundësi të kuptohet në disa mënyra, ose është prerazi argumenti, drejt për së drejti. Ndërsa me fjallën të kesh njohuri kjo ishtë, ndërsa me fjallën të kesh njohuri mbi shëriatin, do të thotë, më falni, mbi dispozitat, kjo ka për qëllim, qofshin, diçka do më thënë, çdo gjë që theksohet, apo pohohet për diçka, pa marë për asysh ai diçka i, a është racional, apo si bëje fjala, sikur një plus një bëjnë dy, racional. Apo, është ai diçka i për shembol shqisor, bie fjala zjarri djek, ashto, shqisor, ose është për shembol gramatikor, ka të bëje me norma, me gramatik, për shembol veprusi, apo krye fjala, duhet të jetë në arabisht i thonë, në më thonë, nominativ, mërfua. Tash kjo do më thonë ka të bëjme, është pak si rënd, këto spjegime që i tregojmë tash, por pa tjetër duhet kina një njohuri. Këto janë bazë të mësimeve të cilat dhe të vëjnë pas. Ose, ajo njohuri është për shembull e shëriatit. Që ka të bëjme shëriatin, bie fjala, Allahu është një. Ose, argumenti është i bazuar në ixhma, në konsenzus të dietarëve, bie fjala, namazi është obligim. Namazi është obligim. Ndërsa, pastaj e kemi fjalën të kesh njohuri mbi dispozitat, kjo ke dispozitat, mbi dispozitat e shëriatit. E shëriatit, çka do të thote? E shëriatit do të thotë çdo gjë që është nxjerrur e marrur nga shëriati me fjalë tjera
nga fjalet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nga ajetet kuranore, pra do më thënë, qka është e shpalur, qka është e sharia, do më thënë, diçka ajo që është e shpalur, qoftë kura, apo hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga kjo, del se, kur themi i shariatit, del se, nga kjo del, apo është jashta, përkatësia racionale, apo racioni, po ashtu edhe shqisa, apo edhe gramatika, apo normat. Këto fjalë që i themi une, këto kanë studime, më kupton, duhet studime, të bëhen mbi këto fjalë, po atëherë ti kuptojmë si duhet, por e pashtë të rrugës që ne do më thonë, ti përmendim këto, që pastaj edhe të kuptojmë rëndësin atyre meseleve të cilat djetarët për shembull e kanë thonë kështu, praj nuk e ka thonë prej mendes ashtu. Duke u bazuar kret në këto fjalë që i them deri tash. Do më thonë, ka norma se si vihet një dispozit në shariat, në fik. Jo për shembull, i ndëgjoni dikush për shembull thot, a be, Ebu Hanifja ka thonë. Por, kret që ka thonë Ebu Hanifja, apo Imam Shafiu, apo e tjetëri, kret është bazu në këto që i themine, të cilat janë vetëm fjalë, për të cilat ka shumë nevoj spjegim. Për thash, qëllimin unë e ku e kom, sepse i tregova, e përmenda. E thash, kur jemi këtu, thot, te fjala tjetër praktike, do më thonë, njohurim bi dispozitat e shëriatit, bi dispozitat e shëriatit që janë praktike, praktike. Këtu thot, është për qëllim mënyra e veprimit. Mënyra e veprimit, sepse veprimi apo puna mund të jetë ose vetëm me zemër, bie fjala si një jeti, vendosja bëhet me zemër, ashtu, kështu baza, e një jetit me zemër. E, a ke bo një jetëve, ashtu, qëkojsh për shembol në filon vendin, po, e ku më bo një jetë. A është pa tjetër për shembol të kishe thonë, e bëna një jetë që nesër qëkoj për shembol në Turqi, jo. A më kuptoni? Pra, një jeti është ka të bëje vetëm me zemërën, por tash dikush mund thote, pse e bëjmë ne një jetin për shembull edhe gojarisht. Ajo tjetër punë mustahab dietarët thonë, duke u bazuar në atë se ne jetojmë domethënë në një kohë dinamike, që një jetin se ne bësh ashtu domethënë më një herë. Prandaj ka nevojë që edhe me racion t'ja kujtojsh për shembull apo ta lidhish. E tash, pra, si një jeti për shembol, ndërsa, një jeti për shembol, është e vajib, për shumë gjoja, ashtu, e dim, është i pa tjetër sushëm, që dalohet prej adetit. Bie fjala, çka do të thotë kjo? Bje fjala, nëse unë për shembull nuk e bëj një jetë ta fali namazin, edhe veprimet e namazit i bëj, a më quhet i badet muaja? Jo. Pra, krejt, 4 rekate i bëj për shembull të jacejs, a më një jetë nuk e kom bë, nuk e kam vendos ta fali jacejn. Edhe unë marrë të këbire, lexoj lidhën, bje rukuën, sejdë, krejt i bëj, a më quhet namaz? Nuk quhet namaz. Pra, ndaj thot, një jeti është e gji, i pa tjetërsueshme është. E tash, të shofëm, do me thonja e tematikës së fikut. Çdo njëri duhet ta di se tematika e fikut
ka të bëje me disa vepra me të cilat duhet të zbatoje njeriu që është i moshritur. Do më thonë, tematika e fikut me çka ka të bëje, ka të bëje me disa vepra të cilat duhet i bëj kush, t'i aplikoj kush, njeriu i cili është i moshritur. A o kupton? Pra këto janë baza. Bie fjala si falja namazit, agjerimi i Ramazanit, shkorja në haç, dhënia e zekatit, këto domethën kanë bën me moshën. Domethën kur njeriu domethën hin në moshën e biligut. Këto ishin pra disa fjalë ashtu shkurt sa i përket fjalës apo definicionit të fikut sipas gjuhës dhe definicionit të fikut sipas terminologjisë.